Rikthehet anticikloni afrikan, temperatura deri 43 gradë. Ky është parashikimi i motit për ditët në vim. Për ditët në vim, vendi ynë do të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike dhe kjo për shkak të depërtimit të masave ajrore të thata dhe të nxehta me origjinë nga anticikloni afrikan. Moti parashikohet i kthjellët në të gjithë territorin gjatë gjithjavës, por nuk do të mungojnë vranësirat e pakta deri mesatare kalimtare të tipit të lartë transparent, të cilat do të jenë më tepër prezente kryesisht përgjatë relieveve malore. Pritet rritje graduale temperaturave, të cilat do të jenë disa gradë më të larta sesa mesatarja mujore klimatike. Era do të fryjë kryesisht nga kuadrati i perëndimit me shpejtësi mesatare nga 1 në 7 metër në sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare dhe luginat dhe zonat luginore ajo fiton shpejtësi mesatare deri në 10 metër në sekondë.